Islami në përmjet haditheve një Orientalizmi dhe debatet bashkohore për hadithin Uniteti e muslimanve në besim dhe në vepra, edhe pse kanë jetuar në rajonet të ndryshme dhe kanë pasur kontakt me popuj të ndryshme, ka tërhequr rehequr vëmendje në shkenstarve përendimor. Bot kuptimi bashkohor përendimor e ka pasur të vështirë të kuptoj se si popuj që kanë folur gjutë të ndryshme, kanë pasur tradita dhe zakone të ndryshme edhe para islamit, nuk kanë pasur relacione me zvedi, si është e mundur që pas pranimit të islamit kanë arritur të ndërtojë një kultur homogene, duke filluar nga tryeza e deri të veshëmbathja, nga mardhenjet fqinjësore e deri të mardhenjet ndërkomtarë. Pra, cili qenë ka aji element thelpsor që e ka bërë të mundur një gjithë til. Orientalistët përëndimor e kanë njohur islamin në përmjet kësaj pyetje. Ndërko është për të analizuar edhe qështja se pse vetë muslimanët gjatë historisë nuk e kanë partë u udhës që të mendojnë për këtë problematikë. Studiuesit për endimorë, për gjigjen e kësaj pyetje e kanë gjetur të trajshgimia kuptimore e pejkamberit pa që qofën bitë. Si pas tyre, trajshgimia e ndërtuar nga hadithi dhe suneti, për shekuj me rafë ka qenë elementi mëjë rëndësishëm i ndërtimit të besimit, mendësis dhe praktikës së përbashkët të muslimanve. Për pasoj, orientalizmi është shumë i rëndësishëm për studimet e reja mbi hadithin. Disa nga përendimorët janë angazhuar në fushën e hadithit nga që e kanë konsideruar si një element rëndësishëm të jetësimit praktik të islamit për nga aspekti mardhënjive ndër njërzore. Ata nuk janë marrë me problemet klasiket hadithit, nuk e kanë vlerësuar autenticitetin e haditheve, autentika po i dobët, por janë përqendruar më shumë te roli që ka luetur hadithi në ndërtimin e islamit dhe muslimanëve, dhe se si ka ndikuar ai në universalitetin e fesë islame. Dietar nga vende të ndryshme të Evropës kanë botuar një numër të madh veprash klasike mbi hadithin. Vepra Biblioteka Oriental, Biblioteka Orientale e Barthelemi Dervelyot, 1625-1695, zëvën të rëndësishëm në historinë e orientalizmit. Njëhurit e para në lidhje me hadithin nga orientalistët janë marrë nga kjo vepër. Në këtë vepër, derbeljot i jep shpjegime në lidhje me pejkamberin pa që aqovën bitë, hadithin dhe sunetin. A i thekson se numri mëj madhi haditheve është marrë nga Talmudit, ndërsa pejkamberin pa që aqovën bitë, e percepton si danteja dhe përendimor e tjerë. Studimet orientaliste në fushën e hadithit të bëra pas vitit 1850 janë të rëndësishme. Alois Sprengeri, 1813-1893, është djetari parë që është angazhuar shkencërisht me hadithin. Sprengeri ka punuar një ndi si puntori kompanisë angleze India Lindore, dhe është përqendruar në studimin e autenticitetit historik të hadithit. Sprengeri ka pohuar se jo vetëm veprat e hadithit, por edhe veprat e lëmive të tjera të shkruara pas shekullit të 5 Hijri nuk janë të besueshme, për shkakun se janë shkruar edhe shumuar pa kritikën e autoriteteve. Me shkencën e hadithit janë angazhuar edhe William Moore, 1819-1905 Reinhard Dozey 1820-1883 Snook Hurgronje 1858-1920 Leone Caetani 1861-1935 Arthur John Arbery 1905-1969 Hamilton Gibb 1895-1971 e tje. Dhe kanë botuar libra e kanë shkruar një numër të madhë artiku shkencor në fushën e hadithit. Një shkallë më tutje në studimin e haditheve kanë kaluar i gjatës Goldziher 1850-1921 i cili ka përdurur kritik historike në praktik dhe Arendt janë Vensnik 1851-1939, që ka përgatitur indeksin për gjetjen më të letë haditheve në veprat klasike dhe ka tituluar Concordance. Josef Schacht, 1902-1969, qasjen e Goldzihirit e ka aplikuar në fushën e fikut dhe ka shkruar veprat rëndësishme për qarqet përëndimore. Mendimet e Schachtit kanë ndikuar pothuajse në të gjithë orientalistët perëndimor. Pas shahtit, autori i veprave më të vëllimshme dhe më cilësore në qarqet orientaliste është G. H. I. Yuenbol. Vepra e tij Muslim Tradition është ndër veprat më përfshirëse në fushën e hadithit në Perëndim. Librat e Nabia Abotit dhe Harald Modzik janë me një qasje më ndryshe nga trashgimia orientaliste. Fuat Sezgini dhe Mustafa Adhami kanë shfaqur mendime kundrështuese me ato të orientalizve dhe kjo është karakteristika kryesore e librave të tyre. Bota islame nuk ka qëndruar indiferente nda i studimeve orientaliste. Qarqet shkencore në Indije, Pakistan dhe ato të Egjiptit kanë reaguar fort nda i debatëve që kanë hapur orientalistët në lidhje me autenticitetin e haditheve të pejgamberit, pa që qovën bë të. Filimi i shkrimit haditheve, filimi i shkrimeve zyrtare, do me thënë kodifikimi haditheve, sistemi i zingjirit, sened, të përcjelzve, burimet e haditheve të triluara dhe drejtsie e sahabve kanë qënë tema për cilat djetarat musliman janë angazhuar që të kundrështojnë mendimet e orientalistve.